Sigurisht që Covid ka sjell pasoja të jashtëzakonshme edhe në ekonomi. Ndodhi ajo që u parashikua që në muajin mars, kur pra e gjithë bota ishte në një betejë dhe në front të parë për të menaxhuar Covid, për shpëtuar jetë njerëzit, të cilat është parsore. Por sigurisht edhe efektet në ekonomi tashmë janë një tjetër problematik të cilat po trajtohen. Unë doja që të jemi të fokusuar tek një prej sektorëve, sikurse janë pra fasoneria. Sigurisht që pati jashtëzakonisht të prekur, pati masa fasonët ishin pra të parat që kërkuan që të asistoheshin në fakt edhe në paketa dhe pas një analize që është bërë në fakt duket se janë një sektor i cili vijon të mbetet problematik. Por çfarë po ndodh konkretisht me përfaqësuesin e shoqatës së fasonerisë Edvin në Prencin dhe do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë. Përshëndetje. Përshëndetje, gjithë shoqata. Shkënaqësi në fakt edhe pse sigurisht nuk kemi lajme shumë të mira, por ju lutem e nisim kështu, bëjmë një panoram të situatën në cilën ndodhet ky lloj biznesi i cili sigurisht është një shtyllë e rëndësishme e ekonomisë në vend, por që u prek nga pasojat e Covid. Atëherë panorama që ne mund të japim në sektorit ton, prodhues fason të veshjeve të pusve, është një panoram që tashmë është e qartë, duke marrë edhe të dhënat e fundit të ISTAT, që kemi një rënje mbi 5.8%, por që është një ulje në një trend të themi që besoj që do vazhdoj të mbeti, të mbes me këtë ulje dhe mendoj që do të ketë edhe një zbitje akoma më të thellë. Ky ishte një parashikim që ne e kishim bërë që në muajt qeshor, ose më mirë themi edhe në fillimet e para të pandemisë dhe të krizës ekonomike. Në një moment që menduam se qeveria ndoshta do të mbështeste këtë sektor me një ndërhyrje në likuiditet ose ndonjë manovër në ulje taksash ose të tjera, gjë që nuk ndodhi. Dhe tani po marrim rezultatet e para reale të asaj që ne parashikonim dhe të asaj që ne kishim frikë që me të vërtet sektori jonë për përpad me një krizë të papar, por të pritshme, si që thashe më lartë, për se takon uljes së eksporteve, uljes së prodhimtarisë dhe uljes së të themi edhe të urdhrave për të prodhuar materialet tona. Ajo që shikohet dhe që është më prekupuese, po? Po, jo, ideja është të flasim pak me zëra, ose çfarë realisht ka ndodhur. Janë ulur pagat për punonjësit, kemi shkurtim të stafeve, cila është pengesa që krijohet, sa të vështire kanë këto biznese që të krijojnë kontrata të reja në fakt, sepse nuk është çështje për tregë brendshëm, por dije se si punon ky sektor dhe gjithçka varet edhe nga vende me cilat pra ky lloj biznesi ka kontrata. Atëherë, jo, nuk mund të flasim për ulje pagash, absolutisht jo, sepse për ne punonjësit janë aseti më i rëndësishëm i gjithë prodhimtarisë. Por ajo që ne aty ku ne vendosim theksin, është pikërisht kjo, domosdoshmë në uljen e porosive ose më mirë të themi në uljen e sasive prodhuese ditore dhe mujore dhe në uljen e këtyre sasive që më pas janë për eksport. Pra, ka shumë biznese të sektorit tonë që tashmë kanë ulur prodhimin në pothuajse 60% të rendimentit të tyre dhe ka edhe biznese të tjera që bëjnë edhe me ciklin të mbyllur që tashmë kanë materialet e prodhuara, i kanë në fabrikat e tyre dhe janë materialet të pashitura. Ky është dëmi më i madh ekonomik që ne kemi në sektorin tonë. Ndërkohë, çfarë do të ishte si zgjidhje për këtë sektor ose për të sjellë një herë në vëmendje ose si kemi prekur, por çfarë ndihme mund të jepesh ose si mund të asistosh duke parë edhe atë se çfarë ndodh në vende të tjera ndoshta? Atë ndihma që ne kemi kërkuar shprehimisht dhe në letrat zyrtare të qeverisë është një ndihmë në investime që ky sektor ka nevojë të bëjë. Dhe vendos tekstin se tashmë është një trend në rritje i kërkesave të prodhimeve të materialeve një për të rinjëshe atë anti-Covid, por për prodhimin e këtyre materialeve është nevojshme një investim në fabrikat e sektorit. Ky investim është i pamundur të përballohet nga vetëm bizneset, sepse duke ditur edhe që ka një mungesë të theksuar likuiditeti në biznese, është vërtet që qeveria buri në dispozicion garancinë sovranë dyshi, por që për shumicën e bizneseve ka qenë një garanci të themi e pa nevojshme ose e pa jo me interes, duke parë edhe përqindjen e lartë që bankat kërkonin për të pasur mundësinë e aplikimit për këtë garanci sovranë. Pra, ajo që ne kërkojmë është një mbështetje e thellë, e miruar, e synuar për sektorin e eksporteve dhe sidomos për sektorin tonë prodhues të veshjeve të kufizuara. Mirë, unë falenderoj që sigurisht
solot në vëmendje të gjitha këto problematika, me shpresën e mirë se ndoshta do të ketë një ndikim më pozitiv. Ju uroj të punë të mbarë. Faleminderit edhe ju gjithashtu, punë të mbarë. Ndërkohë, në këtë moment ne do të shkëputemi me publicitet. Sigurisht ju kujtoj që të na vizitoni në faqen tonë shqiptare shqiptare.com. Në Korale vin gjitha informacionet kryesore, raportimet e kolegëve tan, të gjitha materialet të cilat janë shoqëruar me foto, video ekskluzive. Ndërkohë, ne do të shkëputemi, shkojmë në publicitet, mos u largoni sepse rikthehemi vetëm pas pak.